Muslimane TV için prezenton. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin. Vazhdim dhe me historin e Yusufit alayhis salam. Një histori e bukur, një histori e veçantë. Dhe çdo ngjarje që vjen është edhe më e bukur se ngjarja që ka qenë më përpara. Herën e kaluar tregova si Yusufi alayhis salam qëndroi plot sa 7 vite në burg për një vepër që nuk e kishte kryer, subhanallah. Për një vepër që s'e kishte bër. Vitet jo kaluan, po vitet subhanallah fluturuan, hikën. Një nat mbreti i Egjiptit, teksa o ngrit darkën si zakonisht, u bë gati për të rënë për gjumë, shkoi ke dhoma vet ato dhomat e mëdhaja që kanë mbretit, e keni parasysh ato si sa të mëdhaja kanë. Është një krevat i vogël aty, ajo dhoma e madhe. Ne dhomat që kanë ata shik kështu të vogla, mbretër e sapi. Edhe raport fjetër, e zuri gjumi direkt, ishte lodhë gjithë ditën. Natën, teksa po flinte, pa një ëndër të çuditshme. Subhanallah. Pa një ëndër veçantë. Pa sikur 7 lop të shndosha, të fryra, të majme, po hanin dhe po kullosin në ato fushat e Egjiptit. Kur pa pritmas, tek sa po kullosin këto 7 lopët, nga ujti dalin 7 lop të thata, të dopta, të shëmtuta, i shkojnë nga mrapa atyre lopëve që po kullosin, dhe vup, i hanë të gjitha. Pastaj, pa 7 kallinj, gruri, apo elbi, të cilat ishin të njoma dhe plot me kokra. Pra në tyre u afruan 7 kalinj të that, i mbështollën ato, edhe i shkatruan. Në ato moment i del gjumi, i trembur, i friksuar, madje ishte dhe bo dhe këtë djersë, ishte qullë në djersë. Në moment thret me njëherë ato këshiltarët e vetë, dhe ata cilët ishin, si thonë, urtakët e vetë, apo ata njerëzit e fesë, ma të fenë e tyre, ju, që kishtën ato idhitarit e tyre. Dhe i thotë, dhe ju tregonë se qëfar ëndre kishtë e parë. E fëtyre e ti ishte zvertë komplet, si ishte ëndër shumë e çuditshme, dhe i bënde shumë për shtypje. I tha me detaje, gjithë shka qëfar kishtë e parë, qëfar kishtë e parë. I tha atyre, kam parë në ëndër 7 lopë të majme, të shëndosha pra, të cilat i hanë ato 7 lopë të njoma. Kam parë dhe 7 kalinjë të njomë dhe 7 kalinjë të tharë. Më tregoni komentimin e kësaj ëndre, në qëse ju dinit komentoni. Ta e panë dhe dëgjumë. Komentojshin ëndra në njërës në përgjësi, përse kjo ëndrë ishte shumë e çuditshme. Shifshin një tjetrin, o qa kuptimi ka kjo ëndra, këshu, shifshin atë syrin, a, dini gjoti, asim, dhe i thanë, kjo nuk është ëndër, kjo është një mangë që ne nuk dim të tregojmë, nuk dim të komentojmë. Tek sa po ndodhte gjithë kjo ngjarja, aty ishte edhe dikush, një djalosh, sa tashmë ishte bërë burr. Kush? Ishte pikrisht ai shërbëtori që kishte qenë në dhomë, në qeli së bashku me kë, me Yusufin, ai shërbyesi i verës i cili kishte shpëtuar. Dhe në ato momente kur si thonë ishte zgjuar ai, ky kishte ardhi shërbente dhe po i shërbente e verën, nuk pa hitë atë verën në gotë mbretit. Dhe po dëgjonte gjithçka. Kur i tha atyre më tregoni për komentimin e ëndrës, dhe këta nuk ditën ta komentojnë, tha kush mundet ta komentoj këtë ëndrë, unë duk koment kësaj ëndre. Në moment, ju kujtua Yusufi a.s. Mos e gatë më, po. Mashallah, zemra vogë. Ilke. Të vazhdem? Në regu. Po. Në ato momenti, tha atyre. O, ndërën, tha, do ta komentoj unë.
Më lejoni mua që ta komentoj ëndrrën. Po më lejoni të shkoj diku ke dikush i cili din ta komentoj ëndrrën. Than, ç'a po flet ky, ç'a është kështu? Më lejoni të shkoj dhe unë do të sjell komentin e ëndrrës. I than, ku do shkosh? Do shkoj ke burgu. Pse? Aty në burg është një djalosh i cili din të komentoj ëndrrat. Si është puna? Dhe i tregoj gjithçka çfarë kishte ngjarë dhe ëndrrën që këta kishin parë. Ju kujtohet herën e kalume? Ha. Kishin parë atë ëndrrën që ai sikur shtrydhte të rrush, kurse ai tjetër sikur ashtu, ja tregoj me detaj gjithçka që kishte ndodhur dhe me të vërtetë, ashtu siç e kishte komentuar Jusufi, ashtu ndodhi me të vërtetë. Ai tjetri u dënua për vrasjen e mbreti u kujtu. Po, po, tha ata që deshën bë mua atentatin. Dhe ky shpëtoi se ishte i pafajshëm. Dakor? Më një herë se burgu ishte jashtë qytetit, ishte në shkretëtir. Niset kjo me të shpejt për me shku ke burgu. Sa parin ke burgu aty, i shkon Jusufit a.s. dhe thot, o Jusuf, o ti njeri drejt, më trego për komentimin e një ëndre, për 7 lop të majme të cilët i han ato 7 lop të dopta, dhe 7 kalinj të njom të cilët shkatrojnë nga 7 kalinj të that. Cili është komentimi tyre? Subhanallah. Në këtë moment, Jusufi e pakët, a i shoku i qelis. Qëfar kishtë ndodhur para 7 vjetësh? Jo, diçka tjetër. Jusufi kishte lënë një porosi këtit, dhe kjo e kishte harru. Imagino ta që ti t'i lesh një porosi, një dikuj t'i thush një fjalë më kujto ke mbreti. Çështjen time se jam burgos mënyrë pa drejt, jam i pafajshëm. Dhe ti që më thua për shumë, po do t'ja kujtoj unë. Dhe ti nuk ja kujto asë i gjo dhe s'kujto asë njëri për ty. Kur të vjen ti pasaj ma 7 vjetë, shtu, e kam i halë ti. Ti që s'ma kryve mua të punë, s'ta kryja s'un këtë punë. Mor hak, ose do të kërkoj një shpërblim shumë madhë. Jo, fare. Jusufi a.s. mas i dëgjoj ëndrën, u mendua pak, dhe, subhanallah, i tha, juve do të mbilni 7 vite resht pasi që do të keni bollok të madh. Atë çka e mbilni, lërni në kallinj dhe depozitojeni. Sepse më pas do të vinë 7 vite thatësirë, ku s'do të keni më çfarë të hani. Dhe pas kësaj, juve do ju vi një vit i bollshëm, madje edhe rrush do të shtrydhni për t'i pirë lëngun. Pra, në fund fare, masi të kalin gjithë të vitet, mas 7 vitesh edhe thasir, do të keni edhe rrush, pra do të festoni duke shtrydhur rrushin. Subhanallah. Pra, prit pak, kjo s'pas ka qenë një ëndër e parëndësishme këshu këtëm këtë, jo, kjo pas ka qenë një ëndër që pas ka pas do me thënë shumë madhe, aty ishte fati një populli, aty ishte jeta një populli, sepse 7 vite ata zë të kishtë më bukë më mbrapa, dhe kjo ishte një paralajmërim shumë i rëndësishëm, pra ati ti cili fjellë ëndra dhe ka kryuar gjithë shka, apo jo. Në regull, që do të ndodhi më mrapa, në shalot të atregoj ke historia tjetër, disa mësime dhe urci dhe mbjulli me lene Zotë Gjithësis. Shiko sa e bukur historia Jusufit, a.s. E mbushu vetë me ondra. Subhanallah. Ondra Jusufit ku ishte fmi, ondra të shokve të qelis, ondra e mbretit, njëra mas tjetërës, dhe subhanallah, mund t'i thush shumë bukur është dhe historia e ondrave. Historia e ondrave, se aj shumë ondra ka. Dhe t'keni parasysh, ëndrat nuk janë si shifen. Ëndrat kanë simbolika. Çfarë? Ëndrat kanë simbolika. Dhe ata cilët kanë aftësi të komentojnë ëndrat, arrin të deshifrojnë këto simbolika, arrin të përkthejnë këto simbolika dhe të kuptojnë mesazhin që fshihet pas tyre. Kush do e merte vesh se 7 lop njoma dhe 7 lop të shndosha dhe 7 lop të dopta, 7 kalin një shil dhe 7 kalin të tharë, kush do e merte vesh që të kishte 7 vite zi buke? Jusufi e kuptoj, sepse komentimi ëndrave ju kanë thënë që është dhurat për Allah, nuk është dije që fitohet, por se është dhurat për Zotit Madh. Njerëzit të cilët komentojnë ëndrat janë çuditshëm. Ai pyet për gjëra që ti i ke, dhe ati si shkomin e kur dhe ai... Tek xhamia Dina Hoxha, një herë u patën lidh me një sheh nga Arabia Saudite.
Dhe hoxha Sison ishte live në telefonat me shejhun atje. Dhe subhanallah, njëri nga personat po pyste. Tha kshu kam pa një ëndër kshu, kthe ani. I tha ky shejhu, ishte në telefonat, nuk ishte me video. Tha personi që po pyet, a ka nishan në qaf? I tha hoxha Ahmedi, tha, a ke nishan në qaf? Po, tha, ky kam. Subhanallah, nga e mori vesh. Intuita atyre personave. Dakord, në regull, duhet kini parasysh. Allahu i lartësuar ja kujtoi shërbëtorit të mbretit çështjen e Jusufit pikërisht në këtë moment. Se ky ishte momenti i dur. Tani duhet që Jusufi dilte nga burgu. Më herët do kishte prish punë të madhe, apo jo? Lehtësimi i Allahut vjen atëherë kur duhet dhe jo atëherë kur duam. Ne duam që të vijë lehtësimi i Zotit kur sa të ndodhë sprova direkt, jo nuk e duroj do të du lehtësimin. Allahu subhanahu wa taala ta sill lehtësimin atëherë kur është momenti i duhur. Imagjino që ti kishte ardhur Jusufi alayhis salam lehtësimi pikërisht kur sa të kishte në burg kishte dalë direkt. Çfarë problemi i madh që do kishte ndodhë gjithë Egjiptit. Egjiptianët do kishin vdes gjithurie. Jusufi do ishte bashku me familjen e vet. E sa gjëra tjera që do kishin ndodhur më mbrapa, por se po. Do mundem të sjellim falë pasaj. Po inshallah sjellim. Allah e ndera, admin dhe juve. Pastaj. Pra, të gjitha këto nuk do kishin ndodhur nëse Allahu nuk do ta kishte lënë Jusufin alayhis salam dhe 7 vite të tjera në burg. Lehtësimi vjen atëherë kur duhet dhe jo atëherë kur ne duam. Dakord? Mirë. Shiko sa i bukur Jusufi a.s. Jo në pamjen e ti, jo në moralin e ti. Çfarë bëri? As nuk u hakmor. A kërkoj hakmari për këtë gjë? Jo. As shokut burgut që e kishtë arru, pa as me egjiptianët, të cilët e kishin fut pa drejtësisht në burg. Subhanallah. As nuk kërkoj për tyre shpërblim. Imagjino ti ishin në këtë moment, ti gjëja e parë që do të kërkoj ti që do ishte normale do i thoshte, nxirrni prej burgut dhe unë t'ju komentoj ëndrrën. Ose nxirrni prej burgut, më jepni edhe 10 milionë euro dhe unë t'ju komentoj ëndrrën. Janë dashë 10 milionë euro, po thjesht që do të krijoni idenë. Jusufi alayhis salam fare. Ja dha direkt përgjigjen e ëndrrës. Pa i kërku as i diçka në këmbim dhe pa u hakmar fare. Madje i dha, jo vetëm komentimin e ëndrës, se çfarë do ndodhi, por i dha dhe zgjidhjen. Kush ishte zgjidhja? 7 vite bollik, ruajni të gjithë grurin që juve do mlidhni, dhe mos hani vetëm se aq sa keni nevojë, si thonë me meni të gjallë, sepse do të ishin 7 vite mbrapa që do ishin të vështira. Dhe i tregoj dhe metodën se si, grurin apo atë elbin, mos e hiqni nga kallinë, por se lëri në kallinë, lëri në ato borçat e veta në mënyrë që kokrat e jetoj gjatë, se po e hoqë kokrën nga borçja, një vit, dy vjetë edhe prishet si kokrë. Atëherë nga këtu kuptojmë diçka, kur dikush të kërkon një këshillë, jepja këshillë, dhe në që se din zgjidhjen atit problemit që ka, jepja dhe zgjidhjen, mos u bë kërnac, jepja të mirat, sepse me të vërtet, Allah subhanahu wa taala shpërblen shumë. قولوا قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.